Policia kufitare në bashkëpunim me strukturat e drejtorisë vendore të policisë Durrës dhe autoriteteve doganore parandalojnë dhe godasin në port në Durrës një rast të mos deklarimit të një shume parash në pound. Shërbimet e policisë kufitare në bashkëpunim me seksionin e krimit ekonomik dhe financiar dhe autoritetet doganore në vijim të punës për parandalimi dhe goditjen e paligjshmërisë kanë identifikuar, kontrolluar si në dalje, ashtu dhe në hyrje në portin e Durrësit. Si rezultati kontrolleve të shtuara bazuar në analizën e riskut të bërë nga ana e shërbimeve të policisë, në hyrje është kaluar në vijën e dytë për kontroll të imtësishëm një furgon mallrash që vinte nga Italia me drejtues shtetasin me inicialet EH. Gjatë kontrollit të kryer në furgon, në një televizor u konstatuan 18 pako me para, pound, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Në vijim të veprimeve të kryera nga grupi hetimor, rezultoi se pakot e sekuestruar në cilësinë e provës materiale ishin 86.740 pound. Në përfundim të veprimeve u arrestua në flagrancë për veprën penale, mos deklarim në kufi i të hollave dhe i senteve me bler, shtetasi me inicialet EH, 21 vjeç, banues në Kamës, Tiranë. Forca permanente e përbërë nga policia kufitare e portit të Durrësit, policia kriminale e drejtorisë vendore të policisë Durrës dhe nga autoritetet doganore të portit, e cila vepron në portin e Durrësit në bazë të dyshimeve të krijuara nga kjo Tax Force, kanë kaluar për kontroll të detajuar në vijën e dytë në dalje një kamion tranzit me targa të Maqedonisë së Veriut. Si rezultati kontrollit të imtësishëm të ushtruar në kamion që drejtohej nga një shtetas nga Maqedonia e Veriut, Tax Force gjeti të fshehur në kamion një sasi prej rreth 300 kg lënë narkotike e dyshuar si kokainë, e cila u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Në vijim të veprimeve nga specialistët për hetimin e narkotikve në drejtorinë vendore të policisë Durrës, arrestuan në flagrancë shtetasin e kamionit me iniciale NA 40 vjeç, banues në Maqedoninë e Veriut.